Mirë se vini te pjesa 5. Prap break të te dukshme. Sa marri kur janë kështu si mystery boxes. Këtu ka disa magnete për air fryer, sepse unë mendova se ato letrat e air fryerit po më vinë me krah. Mas më tu i lëviz krahu kështu, ti njës ato të magneti. Më porosit një MagSafe case. Duket shumë i mirë. Duket realisht shumë i mirë. Duhet me pagu Temuja, nuk e di a jeni aware që duhet me pagu. Qa ka marrë këto? Silikona për multicooker. Është realisht, mu më duket shumë e bukur për me kanë vërtet që këta mos me kanë kancerogjena, t'ju them drejta. Do me bë dy gjana për herë, të s'mundesh me i bë, ven mishin të njëna, pulën të tjetra, edhe pula është mish, po i dhe mishin e viqit, se filloni. Edhe bëhen me të njëjtin proces. U për mu si apo këtu. Mandej ka marrë prap kështu magnet për content. Si me kem pasqyrë. Ah, okej, jam gërshana. Atëherë, këto supozohen me kenë shumë të mira dhe shumë të mprejta. Kja është për arre, për kështu gjanash, kurse kja aty te foto e jepte si kur mujte me prej koshën e puls me te. Marrin salmonella, disgusting to be honest. Nejse, ma mirë pala me hap një paketim. Edhe gjaja tjetër. Gjaja tjetër janë këta Scrub Daddy. Anën e fortë dhe anën sfungjarore. Një për banjë, një për lavaman, një për dush, një për lavaman, një për banjën krejt kështu, edhe një për soben. E kam llogarit këtë muhabet. Ato që janë për kanaqet edhe këto, por problemi është se më duket se ne i kena kanaqet pak më të mëdha. Edhe me shumë siguri ndoshta i kam blej kot. Nuk e di me thënë drejtën. Herë kur kam shumë etje, Pepsi Lime që është zero, edhe kërkun nuk e gjaj me çfarë, më tregoni ku mund ta gjaj. Edhe mund të më avu këtë, se mund ta pi kurrë krejt Pepsin për herit. Shkoni te pjesa 6.